Një tetovar i moshës 31 vjeçare mbrëmë është aksidentuar në bulevardin e rrugës industriale në Tetov nga një veturë e panjohur deri më tani. Sipas policisë, pasi që vozici ka aksidentuar 31 vjeçarin me iniciale SS nga Tetova, e ka lëshuar vendin e ngjarjes. Këmbësori me lëndime trupore është dërguar në klinikën e Tetovës, ku edhe i është dhënë ndihma e parë. Nga policia bëjnë të ditur se shkak për këtë aksident ka qenë shpejtësia me të cilën ka lëvizur automjeti deri më tani i panjohur. Policia ka marrë masa për zbardhjen e plotë të rastit dhe për identifikimin e autorit të aksidentit. Po ashtu mbrëmë në mesnatë në afërsi të Zhilinës në autostradën Tetov-Shkup është regjistruar një aksident trafiku, kur një motociklet pa targa që e ka drejtuar 25 vjeçari S.I. nga fshati Rogle, është aksidentuar nga një Audi me targa të Shkupit që e ka drejtuar 51 vjeçari G.I. nga fshati Gërçec. Vozici i veturës e ka dërguar në spital motoristin që ka marrë lëndime në këtë aksident. Një aksident tjetër ku është përfshirë një motociklet është regjistruar në qytetin e Tetovës gjatë ditës së djeshme. Nga policia e Tetovës njoftuan se një 17 vjeçar ka aksidentuar një fëmijë 7 vjeçar dhe më pas edhe një veturë Mercedes të parkuar me targa të Tetovës pronë 34 vjeçarit në anga Tetova. Këmbësori dhe motoristi janë dërguar për ndihmë mjekësore në Tetovë me automjet tjetër. Shkak për këtë aksident ka qenë mospërshtatja e shpejtësisë me kushtet në rrugë.